I dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam kur hynin 10 netët e fundit muajit Ramazanit përpiqej më shumë me ibadet se sa në netët e tjera të Ramazanit. Tregon Aisha radhiyallahu anha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghayri. I dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam përpiqej me ibadet në 10 netët e fundit Ramazanit më shumë se sa në netët e tjera. Po ashtu tregon Aisha radhiyallahu anha, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-'ashr al-awakhir ahya laylahu wa ayqadha ahlihi wa shadda mi'zara. Profeti sallallahu alaihi wasallam kur hyni në 10 netët e fundit Ramazanit e kalonte natën me ibadet. E zgjonte familjen që të bënin ibadet dhe largohej nga gratë e tij për të marrë më shumë me ibadet, duke u përpjekur më shumë. Profeti sallallahu alaihi wasallam në 10 netët e fundit Ramazanit përpiqej më shumë, e kalonte natën me ibadet. Sepse së pari këto janë net bekuara, janë net mira. Ibadeti në to ka shpërbim të madh, ka mirësi të madhe. Së dyti, sepse njëra nga këto net është nata e kadrit dhe ai kërkonte natën e kadrit sallallahu alaihi wasallam. Bonte ibadet në gjitha netët që t'ia qëllonte natës së kadrit. Atëherë ibadeti në 10 netët e fundit Ramazanit ka mirësi dhe shpërblim ma shumë se sa netët e tjera. Qofte dhe nëse nuk është natë kadri. E dyta, njërë nga këto netë është natë kadri. Ne të përpiqemi që të bëmi ibadet në të gjitha 10 netët e fundit që t'ja arrim natës së kadrit. I dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam e kalon të natën me ibadet, me namaz, dhe gjatë namazit këndon të Kur'an, me këndim Kur'ani, me dhikër, sadaka dhe ibadet e tjera. Nuk flin të gjumë. Në i thuët një transmitim, në 20 netët e para të Ramazanit, Profetit sallallahu alaihi wasallam falë të namaz edhe flin të gjumë, gjatë natës. Kurse 10 netët e fundit nuk flin të fare gjumë, deri në sabah. Po kjo nuk të thonë që gjithë natën falë të namaz, falë të namaz. Nuk të Kur'an, bon të dhikër, jep të sadaka, sallallahu aleyhi wasallam. Pëlqehet që të zgjojmë dhe familjen, me u kujdes për familjen, për fëmit, edhe me i zgjuar në 10 netët e fundit Ramazanit, që dha ta të bëjnë ibadet, sepse profeti sallallahu aleyhi wasallam e zgjon të familjen e ti. I dërguar e Allahu sallallahu aleyhi wasallam i përvishe ibadetit, në 10 netët e fundit Ramazanit. Largohej nga gratë edhe i përvishej ibadetit. Këtë nuk kupton fjala e Aishës kur tregon për profetin se ai largohej nga bashortet e tij në 10 netët e fundit Ramazanit. I dërguar e Allahut sallallahu alaihi wasallam në 10 netët e fundit Ramazanit ka hyrë në itikaf në xhami. Ai ka hyrë bashkë me shokët e tij dhe shokët e profetit kanë bërë itikaf edhe pas dekes profetit sallallahu alaihi wasallam në 10 netët e fundit Ramazanit. Aisha ka treguar se profetit sallallahu alaihi wasallam ka bërë itikaf në 10 netët e fundit të Ramazanit. Këtë e kanë treguar dhe sahabë të tjerë. Kështu që itikafi në xhami në 10 netët e fundit të Ramazanit është i pëlqyeshëm, është sunet. Profetit sallallahu alaihi wasallam ka treguar një hadith, ka thënë: unë kam hyrë një itikaf në 10 netët e para të Ramazanit. Pastaj thot hyra në 10 netët e mesit. Pastaj dikush më erdhi, do më thënë Gjibrili, dhe më tha, kërkojeni natën e kadrit në 10 netët e fundit Ramazanit. Prandaj u tha shokëve të ti, femen ahabbe minkum en ja'tekife, fel ja'tekif. Kush dëshiron për jush të hyrë një itikaf në 10 netët e fundit Ramazanit, let hyj në itikaf. Allahu subhanahu wa ta'ala ka përmendur itikafin në Kur'an, kur thot në surën Al-Baqara, wa la të bashiruhunna wa entum aakifuna fil mesajid. Mos bëni kontakt me bashortet,
por azyrat që i paraprin kontaktit seksual, kur ju jeni duke bërë i etikaf në xhami. Besimtari hyn i etikaf për të bërë i badet. Kështu gjatë kohës kur qëndron i etikaf, merret me i badet, por ndonjëherë lejohet me bërë dhe një bisedë lejushme, sepse, për shembull, profeti sallallahu alaihi wasallam një herë ka ardhur bashkëshortja e tij Sofia, ka biseduar me profetin, edhe pastaj është kthyer në shtëpinë e saj dhe profeti ka shoqëruar atë sallallahu alaihi wasallam. Ai që hyn i etikaf, atij nuk i lejohet, siç kuptohet nga ajeti i Kuranit, kontakti me bashkëshortën, asgjëra që i paraprin kontaktit me bashkëshortën. Kjo është ndaluar dhe e prish i etikafin. Gjithashtu ai nuk del nga xhamia që hyn i etikaf, përveç se për diçka që e ka të nevojshme, nevoja personale. Për shembull, për nevojën e madhe dhe të vogël, për ngrënie, për pirje, për të marrë raptesin që e ka të detyrueshëm, për gustën që e ka të detyrueshëm. Por në qoftë se mund të kryej këto gjëra në ambientet e xhamisë, për shembull ka banjo në ambientet e xhamisë, ose e sjell ushqimin aty në xhami, atëherë nuk del nga xhamia. Po kështu, nuk del edhe për ndonjë ibadet që se ka detyrë, siç është për të vizituar një të smur, dhe sa ka tjerë që i shërbejnë smurit, ose për të përcjellë ndonjë xhenaze, nuk del, sepse këtë detyrë e kryejnë të tjerë, nëse ka të tjerë që e kryejnë. Por në qoftë se e vë kusht, thotë, do më thënë, para se të hyjë në itikaf, e bën kusht që do të dalë për të përcjellë xhenazën e ndonjë muslimani, për të vizituar ndonjë musliman, atëherë i lejohet që të dalë. Ndërsa dalja për gjëra të tjera të cilat bien kundërshtim me natyrën e itikafit, si për shembull dalja për shitblerje, për punë të kësaj bote, e prishi itikafin. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala që të na lehtësoj ibadetin, sepse kjo ndonjë netët më të mira, kjo është pjesa më e mirë e muajit Ramazanit. Nuk duhet që të jemi mërzitur, do të thonë as nuk duhet që të ndjejmë lodhje dhe tashmë të dobësohemi. Përkundrazi, duhet që në 10 netët e fundit të shtojmë përpjekjen. Se është pjesa më e mirë e muajit Ramazanit. Allahu shpëlbej të mira. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin.